Është zhvilluar mbledhja e radhës për muajin mars të Këshillit Bashkiak Lushnjë. Në rendin e ditës ishin planifikuar për të diskutuar dhe më pas për të miratuar 10 pika të miratuara më parë nga komisionet e këtij këshilli, që në krye të herës diskutimet midis kryetares së bashkisë dhe kreut të grupit të këshilltarëve të Partisë Demokratike Klement Çela kanë filluar me debate lidhur me investimet që po kryhen në këtë qytet. Në fjalën e saj, zonja Riselda Sefa diskutoi për punimet që po kryhen nga firma dhe investimet e tyre. Ka akoma element të punës, janë punetat anësore, është ngritja e pusetave. Pastaj vazhdohet me sinjalistim, ka disa elemente të tjerë infrastrukturor të cilët nuk kanë mbaruar së punuari dhe më pas, mbasi të mbushë afatin 6 mujor, atëherë do të shikohet elementet e cilësisë së punimeve për të marrë në dorëzim nga institucioni i bashkisë apo jo. Që ta kemi gati për zgjedhjet e tjera lokale. Ndërkohë, kreu i këshilltarëve zoti Çela ka akuzuar bashkinë për investimet që kanë filluar dhe nuk kanë mbaruar qëllimisht për arsye elektorale. Rrugët që s'kan përfunduar. Kemi një investim që është bërë para disa muajsh nga Fondi i Zhvillimit, nga stacioni i trenit tek Ypsiloni. Dhe me të drejtë është denoncuar në media dhe kudo dhe thuhet që është një investim sakat. Sepse, po, keni thënë edhe këtë tjetrën që ky investim ka garanci 2 vjet. Nuk ka përfunduar, thoni, po kur do të përfundoj? Se garancia 2 vjet, kur është inaugurimi, kur të marrë garancia? Nuk pres përgjigje nga ju, në Ervin, po të keni gjë apo e keni. Do më lësë së bërë. Po pa tjetër të reagosh. Reagosh, po ti reagimi të në ke vetëm dekorata, jep dekorata asaj. Bravo të qo. Ka që thua ti? Kryetari i bëni pushap pini vazhdo. Jo po ju shenjtori u s'bëni pushap fare. Po leje tani mos të tregoni tani. Po leje punë të qytetisë ti fare të rinë Tiranë ti gjatë. Po leje më tregon punë të qytetit ne tani. Po leje tani. E kam përfaqësuar mirë. E jetojmë çdo ditë këtu. Përfaqësimi nuk është të komentosh ndeshje. Përfaqësimi është jetosh ti vuash çdo ditë këtu. Në fund u diskutuan të gjitha pikat e planifikuara dhe të morën miratimin e të gjithë këshilltarëve.